Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ka nisur seanca jashtëzakonshme ku pritet të votohet buxheti i vitit 2021. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Arben Gashi thanë se është përgjegjësi e secilit deputet që përtej interesit politik të vendos për stabilitetin ekonomik të vendit. Ndërkohë shefi i grupit parlamentar të Vetëvendosjes Libur Naliu ka thënë se votimi i buxhetit nuk është interes nacional, pasi është sjell në kuvend nga një qeveri jo legjitime. Votën pro buxhetit e ka deklaruar Partia Demokratike e Kosovës, edhe AAK ka theksuar se do ta votojë buxhetin. Djekim në vazhdim disa deklarata të ligjvënësve gjatë seancës së sotme. Për buxhetin sot është vot për shtetin e Kosovës. Vota kundër buxhetit sot nuk është vot kundër qeverisë Hoti, sepse verdiktin për këtë çështje e ka dhënë gjykata kushtetuese. Vota kundër është thjesht një vot kundër buxhetit të Republikës dhe një vot pro krizës. Është bo praktikë së çaherë që thirret në këtë kuvend për interes madhor nacional, nga përvoja, mënyrë du të me shiku anash ku po dhezët shara. Pra, saherë që ju e përmendni interesin madhor nacional, mënyrë na kemi të drejtën e plot legjitimet me ndojmë që ju jeni të e dhezë sharën dikund. Dhe ju vërtet me këtë projekt budget që na keni pru e keni dhezë sharën. Pra ndaj, atë sharën e juj që e keni dhezë ju kësha luta manë, mos na e pështilni me interes nacional, sepse interesi nacional dhe interesi madhor është duke u dëshifru jashtë zakonisht mirë në këto ditë edhe me vendimin e gjykatës kushtetuese. Pra, po e thirrni ju për ekligjin për buxhet, e nuk po e thirr qeveria. Pse? Sepse qeveria po dihet që është jo legjitime, sepse i bie që qeveria nuk është zgjedh asë një herë. Ama cilin prek buxhet? Prek buxhetin që e ka hartu po kjo qeveri. Po për njëta qeveri e cila nuk është zgjedh asë një herë, sepse në numra ka pas defekt. Dhe ju po përpiqeni me ugut shpejt e shpejt, sa ma shpejt me mujt me boja dhe diçka ma zi, e me pru këtu. Paranoja e sharrave, e thikave dhe shpatave mbitor të vazhdan. Kjo paranoj, kjo smundje psikike për shkatron këtë vend. Ju të nderuar koleg, me këto paranoja e britma e klithma në këtë kuvend, po të ndoni të terrorizoni këtë popull. Ky popull nuk i nënshtrohet thirrjeve dëshpruese të juve. Ky popull asnjëherë nuk do t'i nështrohet paranojës juaj. Paranoja se Amerika pëdon me shbon shtetin e Kosovës, ka linë nga ju dhe do t'ju mbetet në fyt ju. Paranoja se pas ka një sharë në këtë budget, që pas ka me shkatru vendin dikun, është paranoj e juj dhe t'keni turp dhe t'jetoni me këtë turp. Paranoja se në këtë budget, po shpal kanë do të ndere, po baj kanë do rrugë, është paranoje juaj, sepse është e pavërtet. Asë një herë, deri sot, asë një qeveri në detyr, nuk ka shpal të ndera e nuk ka vanë të ndera. Kjo është paranoja juaj, kjo është rëziku që ju i përfajsoni për këtë vend. Të posë për bazë rëndësinë e temës për cilën sot jemi këtu dhe për cilën po bisedojmë, sepse nuk jemi këtu për me përkro qeverinë, se qeveria vendimi e qoj të shpia dhe mirë botë, se u po që s'po banë. Mi po, jemi këtu për me i përkra edhe me mbrojt interesat e qytetarëve të vendit dhe Partia Demokratike e Kosovës sigurisht se do tjetë në përkraje të emocionit procedural me qëllim që ne të jetë cëmtutje me këtim. Votimi i buxhetit për vitin 2021 është një rëndësie të veçantë për të siguruar stabilitetin financiar të vendit, sidomos për pjesëmarrjen e parë të vitit, kur të hyrat buxhetore janë më të limituara, si dhe mundëson implementimin e fuqishëm të pakos së rimëkëmbjes, që është jetësore për biznisin në vështirësi nga kriza shkaktuar nga masat e ndërmarra për luftimin e pandemisë. Ne, si grup parlamentar i Aleancës për Avrinë e Kosovës, do të përkrahim miratimin e këti projekt buxheti. Asnjë arsye tjetër
nuk na justifikon neve si deputet të Republikës e Kosovës në raport me nevojnë e qytetarit të Republikës, të sektorit publik, po nikosisht të sektorit privat, ata I duan pagat e tyre, ata e duan që ti marrin pagat për detyren edhe punën që e kryjnë për Republikën e Kosovës. E ne si deputet, si Parlamenti Republikës, duhet ta kryjmë detyren tonë, miratimin e këtij buxhetit dhe mos ta rrezikojmë bllokimin e vendit. Të nderuar shikues, do të vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me raportin 24 orësh rreth pandemisë COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK dhe laboratorët privat me metodën real-time PCR janë testuar gjithsej 1002 mostra të marra nga SHSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, prej të cileve rezultojnë 181 raste pozitive. Brenda 24 orëve të fundit janë raportuar 8 rastet e vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Rastet e vdekjes janë nga komunat Pej, 2 raste, Drenas, Ferizaj, Istog, Mitrovic, Prizren dhe Raovec janë me nga një rast. Numri total I rasteve pozitive është 50.801 raste nga 180.404 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2 dhe kemi 1.317 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 407 pacientë, derisa numri I përgjithshëm I të shëruarve deri më sot është gjithsej 39.969 raste, kurse numri I rasteve aktive është 9.515. Komuna e Prishtinës vazhdon të pripër nga numri me mësë shumë të raste në 24 orë të fundit, me 78 raste të fundit, ndërko që me nga një rast janë komuna e Kaçanikut, Klinës, Lipjanit dhe Eshtimës. Edhe për komunat e tjera, do të mund të shihni për mes faqës zyrtare të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, por gjithashtu edhe nga Ministria Shëndetësisë. Thirrja e vazhdueshme e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, por edhe Ministrisë së Shëndetësisë edhe nga një mediat është që të mbulojmë gojen dhe hundën me maskë, të mbajmë higjienën tonë personale dhe të respektojmë distancën fizike, në mënyrë që të përandrojmë sa më shumë përhapjen edhe më të madhe të virusit SARS-CoV-2 në vendin tonë. Do të vazhdojmë të edicion të lajmeve me informacionet të tjera. Kryeministri në detyrë, Abdulla Hoti, në një bisedë telefonike me Komisionarin për Fshinësi dhe Zgjerim të Bashkimit Evropian, ka diskutuar për zhvillimet aktuale politike në vend dhe situatën me pandemin COVID-19. Në komunikatën e qeverisë, thuhet se Hoti ka siguruar Varhelin se Kosova do të vazhdoj të ketë stabilitet institucional dhe fiskal, do të trajtoj me prioritet menaxhimin e pandemisë COVID-19 dhe do të kryej të gjitha obligimet që dalin karshi procesit të integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Sa I përket sigurimit të vaksinës kundër COVID-19, zoti Varheli e siguroi kryeministrin Hoti se një sasi e saj do të arrijë në Kosovë në të njëjtën kohë sikurse në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Të dy bashkëbiseduesit ngritën shqetësimin për hyrjen ilegale të vaksinës kundër COVID-19 në Kosovë pa procedura të rregullta të importit apo donacionit për produkte medicinale për të cilat nuk dihet as origjina. Kjo sjellje e Serbisë u konsiderua e papranueshme dhe institucionet e Kosovës I kanë iniciuar veprimet e nevojshme ligjore ndaj personave të përfshirë në këto veprime, thuhet në komunikat. Prokuroria themelore në Mitrovic ka kërkuar nga policia Kosovës që të nisë hetimet për grumbullimin e informatave rreth hyrjes së vaksinave COVID-19 në veri të Kosovës. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi prokurorisë themelore në Mitrovic Valon Preteni. Ai ka shtuar se varësisht nga hetimet dhe në rast se vërtetohet që ka prova të mjaftueshme, atëherë prokuroria themelore në Mitrovic do të nisë hetimet penale rreth kësaj hyrjes së vaksinave në veri të Mitrovicës. Komisioni Evropian ka ndarë sot 70 milion euro nga instrumentet e para antarësimit për të ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor që të sigurojnë vaksinat kundër COVID-19 nga sasia e dozave që janë porositur nga shtetet antare të Bashkimit Evropian. Këto mjete janë shtesë krahas atyre që BE ka ndarë për programin e organizatës botërore të shëndetësisë, përmes të cilit të shumë shtetet të rajonit dhe të botës do të furnizohen me vaksina. Mjetet e ndara do të përdorën për t'i bler vaksinat për grupet parsore nga 6 prodhues me cilët Komisioni Evropian ka marrëveshje, por edhe për pajisjet e nevojshme në rajon për programin e vaksinimit.
Kosova është pjesë e programit COVAX dhe autoritetet në Prishtinë kanë thënë se presin që të sigurojnë vaksina kundër koronavirusit për 20% të popullatës nga ky program. Ministra e Jashtme Meliza Haradinaj Stubla ka nisur sot vizitën zyrtare në Republikën e Turqisë. Shefja e diplomacisë kosovare do zhvilloj një takim me homologun e saj, Mevlyt Çavuşoğlu, duke vazhduar më pas me takimin e delegacioneve. Në këtë takim, pritet të diskutohet për zhvillimet me interes për të dyja shtetet, përfshirë zhvillimet rajonale dhe ndërkombëtare, si dhe për situatën e vështirë pandemike, me thekse veçantë bashkëpunimin për sigurimin e vaksines anti-Covid. Kryetari i Zbashkut Rahman Jashari ka kërkuar mjetë shtesë prej 100 eurosh në paga për gjithë të punësuarit në sektorin e arsimit për muajt tetor, nëntor dhe dhjetor. Sipas tij, këto mjete po i kërkojnë në mënyrë që të ndihmohen mësimdhënësit dhe punëtorët të tjerë tekniko ndihmës. Kemi kërkuar një shtesë në paga, domethënë kemi kërkuar që në pagat e ekzistuese qeveria Hutit të intervenoj dhe të kemi një shtesë për 100 euro për të gjithë punësuarit në sektorin arsimit. Ne besojmë se qeveria do të veprojë kështu nga se që nga fillimi është thënë se edhe ne kemi përkruar kryeministrin Hutit se po ju ndihmohet shëndetësisë dhe policisë dhe ka qenë e drejtë kjo ndihmë, nga se ata kanë pasur dhorar më të gjatë të punës, por janë përballur në frontin e parë shëndetësia po se popull dhe policia në frontin e parë ndaj Covidit, dhe me të filluar të këtij viti shkollor u pas edhe mësimdhënësit dhe punëtorët tjerë teknikon ndihmës bashkë me nxënësit u përballën edhe këta në një front tjetër të dijes pra me Covidin dhe shifrat janë goxha alarmante të prej kurve qoftë në mes nxënësve, qoftë të punëtorët teknikon ndihmës. Ministri në detyrë i mbrojtjes Anton Çuni tha se shteti i Kosovës shumë shpejt do të antarësohet me të drejtë dhe plota në konferencën e kartës së Adriatikut. Në konferencën për mbyllese të fund vitit, Çuni tha se pavarësisht sfidave të shkaktuar nga pandemia, i kanë përmbushur me sukses aktivitetet e para për vitin 2020. Gras vizitave, pritjeve, takimeve, kontakteve tjera zyrtare të niveleve më të larta me vendet partnere, kemi përfaqësuar Ministrinë e Mbrojtjes dhe forcat tona në konferencën e kartës së Adriatikut, A5-SHBA, me status të antarit vëzhgues. Kurse shpejti shpresojmë të antarësohemi si antar me të drejta e përgjegjësitë plota. Si edhe për herë të parë në iniciativën e bashkëpunimit të mbrojtjes së Evropës Qendrore. Me sukses kemi arritur që të finalizojmë pjesën më të madhe të dokumenteve ligjore, doktrinare, administrative dhe trajnuese për misionin e ri, bazuar në ligjet tona në fuqi dhe në përputhje me konceptet, standardet dhe doktrinën ushtarake të forcave të armatosura të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të vendeve tjera partnere dhe antare të NATO-s. Një tërmet prej 5.2 shkallë është Rihterit ka goditur pjesën qëndrore të Kroacisë dhe kryeqytetin e saj, Zagrebin, duke shkaktuar dëme në disa ndërtesa, ndërsa nuk raportohet për viktima në njerëz. Sipas Qendrës Sizmologjike Evropiane Mesdhetare, tërmeti u pasua nga një dridhje tjetër me fuqi prej 4.9 shkallësh. Tërmeti shkaktoi dridhje edhe në Bosnjë-Hercegovinë. Një tërmet i fuqisë 5.2 në shkollë të Rihterit ka goditur pjesën qendrore të Kroacisë me epicentër rreth 50 km larg kryeqytetit Zagreb. Sipas zyrtarëve, tërmeti goditi në ora 5:28 të mëngjesit në afërsinë e qytetit Petrinja, kur pjesa më e madhe e banorëve ishin duke fjetur dhe fillimisht nxiti panik të kufizuar. Është bërë e ditur edhe se dridhjet e tokës kanë shkaktuar dëme të kufizuara në ndërtesat e vjetra dhe ato të cilat kanë pasur dëme paraprake, por fatmirësisht nuk ka njoftime për viktima apo persona të lënduar si pasojë e tërmetit. Gjatorve të kaluara janë raportuar edhe disa dridhje pasuese të tokës, të cilat kanë qenë më të dobta se tërmeti fillestar.
Kryetari i Aleancës për Ardhurinë e Kosovës Ramushara Dinaj ka reaguar pas ngjarjes së fundit në Kroaci, ku një tërmet ka goditur Zagrebin. Dite e vështirë për Kroacinë, lajm i dhëmshëm për gjithë ne që e kemi përjetuar dhe vetë pasojat e tërmeteve. Institucionet dhe populli i Kosovës bashkëndjejnë dhe i qëndrojnë pranë popullit dhe institucioneve të shtetit ton mik për të përballuar këtë fatkeqësi natyrore, ka shkruar Haradi. Të ndërruar shikues, informacioni i fundit që ka ardhur nga kuvendi është që buxheti, projekt ligji për buxhetin e vitit 2021 tashmë ka marrë miratimin e 64 deputetëve për të kaluar realisht në lexim të parë. Pra me 64 vota pro, kuvendi ka miratuar në lexim të parë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2021.